nuk besoj, sepse atër gjithçka merr fund. Ministri i infrastrukturës, njëherë është nën kryetari a AK-s, Palekaj, në emisionin Debat Plus të radiotelevizionit Dukagjini, tha se qeveria i ka votat për ta kaluar buxhetin në seancën e nesërme. Lekaj pohoi se kushti që PSD e ka kërkuar për shkarkimin e Rikallos do të ndodh nesër. Fatbarsisht, do të kemi miratimin e ligjit për buxhet, votat janë të siguruara, ligji për paga do të procedohet, marveshja me PSD-n, që është kusht për votim, do të respektohet me përpikmëri, që mund them që edhe shkarkimi i Rikallos, unë kolege kom, por me vije keqë. Mes tjerash, Lekaj tha se nuk ka përqare brenda koalicionit, dhe se koalicioni po i kalon ditët më të mira që nga fillimi. Koalicioni numëron ditët më të mira që i kanë pas, i kanë koordinu dhe po i koordinojmë për çdo ditë. Ju sot u mor edhe një vendim për greve që të vazhdojmë mësimi dhe bashkarisht edhe kryeministri, edhe kryeparlamentari, edhe zoti Limaj dhe gjithë koalicioni janë dakorduar që prej të hënës bashkë me zbashkun ta fillojnë mësimin dhe kjo është një dëshmi dhe një porosi për gjithë ata që mendojnë që koalicioni po lëkundet apo është i brisht që të shohin edhe marrëveshjen e sotme. Në emisionin Debat Plus për herë të parë u prezantua projekti i autostradës së Dukagjinit, puna e së cilës pritet të nisë në tetor të këtij viti, ndërsa projekti në tërësi do të kushtojë rreth 1 miliard euro.